Vendosni qep çdo mbrëmje në këmbë dhe do befasoheni me atë që ju ndodh në mëngjes. A kishit besuar ndonjëherë se të flinit me një çorape të mbushur me qep do të bënte mrekullinë për shëndetin tuaj? Në mjekësinë kineze besohet se këmbët kanë një lidhje të fuqishme dhe të drejtpërdrejtë me të gjitha organet e brendshme. Qepa dhe hudhra kanë një aftësi të mahnitshme për të absorbuar bakteriet dhe për të pastruar trupin. Acidi fosforik, substanca që vjen nga qepa, hyn në gjak dhe ndihmojnë në pastrimin e gjakut dhe eliminimin e bakterieve dhe viruseve. Sipas mjekësisë kineze, thuhet se nëse fusni një copë qep nën çorape dhe mbani përgjithsisht gjatë natës, do të parandaloni një sër komplikacionesh dhe do të përmirësoni shëndetin e përgjithshëm. Përdorni qepën organike që të mos keni edhe probleme me kimikatet. Kjo mënyrë do ju ndihmojë në pastrimin e gjakut, eliminimin e bakterieve dhe mikrobeve patogjene, në pastrimin e ajrit dhe në stabilizimin e temperaturës së trupit. Është një mundësi shumë e mirë për të lehtësuar edhe problemet e ftohjes.